Mirëmëngjes të gjithëve. Lajmi i fundit, Evropa merr pozicion kundër Amerikës. Po, e dëgjuat mirë. Kjo është një ngjarje që nuk duhet të ndodhte, pra ndodhi ajo që nuk duhet të ndodhte dhe tani po ju tregoj se përse. Evropa ka marrë pozicion kundër Amerikës sepse Amerika është shprehur se kërkon të marrë Groenlandien. Dhe ju e dini që, ose kush nuk është informuar, Groenlandia është një vend asnjanës, ndonse është i kontrolluar politikisht nga Danimarka. Në fakt, Danimarka, Gjermania dhe Franca janë ngritur tani dhe kanë marrë pozicionin e tyre. Dhe thuhet, pra në lajme, që në qoftë se Amerika do të shkoj drejt Groenlandies, pra që të marri Groenlandien, atëre ne jemi të detyruar të futemi ushtarakisht. Nuk e di e kuptoni apo jo se sa e rëndë është kjo. Nuk është një situatë vetëm mes Amerikës dhe Evropës, por mes botës. Dhe do t'ju them se përse. Atëre, duhet të dini që në qoftë se Amerika del haptazi, pra që të marri Groenlandien, dhe Evropa ndërkohë futet ushtarakisht, pra në Groenlandia, atëre do të thotë që NATO, sepse bën pjesë në NATO, Amerika, NATO do të shpërbëhet, sepse do shkëputet pra nga NATO-ja. Bile ka dhe disa vende të tjera që kërkojnë të ndahen nga NATO. Dhe në qoftë se ndahet nga NATO, atëre çfarë ndodh sipas jush? Dhe tjetra, në qoftë se Amerika dhe Evropa le të themi që përplasen mes njëra tjetrës. Çfarë ndodh me pjesën tjetër të botës? Ose çfarë ndodh me Evropën? Shikoni, tregohet që këto janë disa projekte të bëra para disa viteve, dhe në vitin kur fitoi zgjedhjet Donald Trump, tregohet që ai ra dakord për disa gjëra. Dhe një nga këto pika ka qenë që ra dakord pra Donald Trumpi, let's do America great again. Pra le ta bëjmë Amerikën të madhe edhe një herë. Dhe dini se çfarë do të thotë kjo fjalë për fjalë? Nuk jam shprehur deri tani, por doja që t'ja u tregoja sepse doja që të shikoja se si po kalonin gjërat dhe nuk doja të shprehesha sepse ishin disa fjalë ose disa thashë theme që i kishin që shpreheshin. Por tani është e qartë, sepse Amerika sapo mori Venezuelën dhe do ta kontrolloj Venezuelën vetë. E tha publikisht. Madje po përgatitet edhe me Kubën, po përgatitet me Meksikën, po përgatitet edhe për Argjentinën, Brazilin, etj. Dhe e dini pse? Sepse let's do America great again do të thotë që të bëjmë Amerikën e madhe. Pra të bëjmë Amerikën duke filluar që nga Amerika Latine deri sipër, pra deri në Groenlandia. Për ata që nuk e dinë, Groenlandia është një vend me pasuri të mëdha, duke filluar që nga nafta, nga gazi natural, nga minerale, etj. Por ka edhe ar, madje ka edhe diamant, madje mendohet që ka edhe, thuhet që ka edhe disa minerale shumë të rralla. Dhe duhet të dini që Groenlandia është një vend shumë i madh. Për shembull, është rreth 2 milion kilometra katror, një gjë e tillë. Merreni mend që Shqipëria është pothuaj një copëz e vogël e Groenlandias. Groenlandia është 1000 herë më e madhe parafarsisht, por merreni me mend me një fjalë se sa vend i madh është. Dhe normal që për të gjithë Groenlandia është një vend i lakmuar. Por kjo lëvizje e Trumpit, ju si mendoni? A është mirë apo keq? Dhe tjetra, pse duhet ta bënte në këtë periudhë, pra në këtë periudhë delikate? Duhet të dini që nga ana tjetër keni të njëjtat situata edhe me Rusinë. Rusia të njëjtën gjë po bën, por Rusia ishte e para, ajo që donte të mbërthente vendin e saj, mos t'ia linte askujt. Pra Ukrainën. Ndërkohë tregohet që ka rënë dakord me Kinën, pra kur bën BRICS-in, pra bën rendin e ri botëror, gjithë rendi i ri botëror që u formuan vitin 2023-24, po flas për rendin e ri ku bën pjesë Amerika, Kina, Rusia, India, Turqia dhe vendet e tjera. Dhe doja t'ju thoshe që secila prej këtyre vendeve kërkon që të rimarr tokat e mëparshme, të marrë vendet e mëparshme. Do ta mbani mend, për shembull, edhe
situata në rajon. Pra në rajon, nëse nuk shpërbëhet NATO, do shikoni që do ketë probleme edhe në kufirin me Kosovën. Sepse duhet të dini që ishte bërë një llogaritje që Bashkimi Sovjetik nuk do të lëshonte vendet pra e saja që ishin slave, duke filluar që nga Republika e Çekisë deri poshtë dhe deri tek ish Jugoslavia. Në fakt, ish Jugoslavinë me zor Amerika e ndau, sepse ishte dakord me vendet e tjera. Por po sikur Amerika tani të shkëputet nga NATO, dhe po sikur Amerika të rri vetëm tani, ose të vazhdoj punën e saj, çfarë ndodh me Evropën? Çfarë ndodh me vendet NATO? Çfarë ndodh me Rusinë? Çfarë ndodh me Kinën? Bile edhe Kina, të gjitha vendet që kishte më përpara i kërkon sërish, sepse kanë rënë dakord, siç ju thash para pak viteve, dhe me lëvizjet që bëri, siç ju thash, Rusia, kërkon edhe Kina. Kina nuk kërkon vetëm Vietnam, Taiwanin, por kërkon edhe Vietnamin, kërkon edhe disa pjesë të tjera që i ka Japonia, ndaj dhe ishte incidenti që u bë me ministren japoneze, sepse në fund të fundit është del haptazi, kuptohet haptazi që Kina kërkon vendet e saj, pra vendet që kanë qenë të saj. Dhe duhet ju them me këtë që është një moment vërtet delikat dhe kjo nuk pritej, ndonse ishte përgatitur, nuk pritej sepse ishin vetëm le të themi projekte taboline, por tani do li hapur. Pra nuk ka pak para pak orësh dhe Evropa ka marrë pozicion. Ka marrë pozicion duke thënë publikisht Trumpit dhe Amerikës që nëse ju do futeni në Groenlandia, atëherë ne jemi të detyruar të futemi ushtarakisht në Groenlandia. Dhe kjo është ky është një incident jo vetëm diplomatik, por një incident i madh botëror, sepse nëse shikoni, duhet të dini që Evropa është kontinenti më i lashtë dhe kontinenti që bëri zhvillimin e civilizimit të botës. Dhe nëse preket botë, sepse në çdo vend ku shkon janë evropian, edhe amerikanët janë evropian, sepse e kanë u bë zhvillimi nga Evropa, pra njerëz evropian, ishin duke filluar që nga Kristofor Kolombi e të tjerë dhe këta i konkuistadores, pastaj shkuan anglezët e tjerë. Pra, po ta shikoni në çdo vend të planetit, të gjitha vendet, edhe India u drejtua nga anglezët. Pra, po ta shikoni, është Evropa ajo që ka drejtuar gjithmonë botën dhe nëse sot ka një përplasje të tillë pra me Evropën, kushdo qoftë vend Amerika, apo qoftë edhe vendet e tjera, për shembull Kina, apo ku ta di unë, vendet e tjera, atëre unë them që nuk është vetëm një moment delikat, por jemi përballë një situate që mund të shkaktoj luftën e tretë botërore. Unë nuk doja që të shpresha me këtë fjalë, por do t'ju them se përse. Nëse mbani mend, në një nga portalet tona kemi folur edhe për Babavangën. Po ta shikoni, sepse disa nga ju e marrin si teori konspirative Babavangën. Shiko, dikush e informonte Babavangën me në vizionet e saj, dhe po ta shikoni, shumë prej atyre evenimenteve që ka thënë, unë i kam lexuar të gjitha, shumë prej atyre, pothuajse 70% e atyre, po nëse interpreton ashtu siç duhet, ato kanë ndodhur, pra deri tani. Dhe nëse keni parë, kemi folur që në vitin 2026 do të ndodhin, pra thot Babavanga, nuk është se them unë, Babavanga thot që do të ketë një përplasje të fortë, ku do rrezikoj bota për një luftë të tretë botërore. E thot haptazi. Dhe madje thot që në nëntor, thot, të vitit 2026 do shfaqen, me fjalë do ketë një kontakt me alienët. Po sikur të ketë me të vërtetë disa qenie që e kanë marrë vesh dhe kanë kohë që gjenden këtu dhe pra kanë marrë vesh për këtë situatën e ndërlikuar që po kalon bota kohët e fundit dhe janë këtu pikërisht pra për të ruajtur civilizimin. Ju do ta besoni këtë nëse ashtu si thuhet, sepse e kemi bërë këtë nëpër video ku themi që ku kam thënë që unë e kam përcjell, po ku thuhet që në Pentagon
ka zëra, pra Pentagoni, vetë Pentagoni ka zëra që Anunnakët janë kthyer. Dhe po ta shikoni, gjithë këto lëvizje nuk janë rastësi. Unë them që çdo lëvizje që po bëhet nuk janë rastësi. Megjithatë, situata e fundit që është krijuar tani mes Evropës dhe Amerikës është vërtet delikate, sepse nëse shkëputet Amerika nga NATO, unë kam frikë se NATO do shpërbëhet. Dhe nëse shpërbëhet NATO, kush do mbroj vendet? Pra secili do mbroj vendin e vet. Dhe është e vështirë pastaj. Vendet e vogla, si për shembull Shqipëria, Kosova apo Maqedonia, Malizia etj. Do i zhvasin brenda një dite. Pra si ata qend e uritur. Megjithatë, unë do të dëshiroj një komentin tuaj nëse keni dëgjuar këtë, e lexuat apo jo lajmet e fundit, pres komentet tuaj që ta diskutojmë sepse është vërtet një moment delikat. Unë shpresoj që Baba Vanga të ketë të drejtë nga një anë që do të ndodhin disa gjëra, por që mos ndodh lufta e tretë botërore. Pres komentet tuaja dhe ditë të mbar, punë të mbar.